Kur ministri atë flasë, do të kesë parasysh të ja u shpjegoj më gjatë se çfarë unë po them. Ama më vjen... Nuk e mori. Po jep janë i pra recetën ati të një. Nuk e dia e dëgjuat ndërhyrjen, po ndërkohë që djalin duhet ta shoqëroni për të marrë shërbimin e shpejtë mjekësor, unë mund t'i përgjigjem edhe asaj pyetje, sepse pyetja që a e dini që pyetja që a e dini që studentët që arsimohen sot janë vetëm të pasur, ka përgjigjen që kjo është e pavërtet, për faktin se sot, ndryshe nga deri dje, studentët janë të trajtuar më mirë se deri dje, dhe këtë besoj e dini të gjithë ju që jeni student tu, e dini dhe prindrit, dhe jo vetëm kaq, po nëse ata cilët janë të shkëlqyer kanë një trajtim të posaçëm, kanë një trajtim të dedikuar dhe ata cilët vinë nga familje me vështirësi ekonomike. Ama një gjë është e sigurt, që tek ata që janë të shkëlqyer ka plot që janë me vështirësi ekonomike. Dhe ata janë dëshmia më kuptim plot e të vërtetës se vështirësitë ekonomike nuk janë një justifikim, po përkundrazi, për shumë kënd janë një nxitje dhe se pikërisht përmes notave të shkëlqyera të rinjt paisen me armët të duhura për të dalë jo vetëm vetë, por të nxjerrë dhe familjen e tyre nga vështirësia ekonomike. Po sigurisht që kemi zgjedhur këtë sistem dhe në këtë sistem nuk mund të trajtohen gjithë njësoj. Nuk mund të trajtohen njësoj ata që janë shkëlqyer me ata që nuk shkëlqejnë. Ky është fakt. Duam apo s'duam. Ndërkohë që çka më vjen keq për më vjen keq, domethënë çka do doja që të kishin pasur ata që sot përfundojnë gjithë studimet, janë kushtet e mëtejshme të përmirësuara të Universitetit të Mjekësisë.